Më nënt korrik, kompania ajrore zvicerane Helvetic Airlines ul në Aeroportin Ndërkombëtar të Kukësit, duke filluar kështu fluturimet tregtare në Aeroportin e ri të Shqipërisë. Fluturimi organizua nga Operatori Turistik me bazë në Zürich, Illyrian Eagle, njoftoi Kukës International Airport. Fluturimi parë nga Zürichu për në Kukës u prit nga një ceremoni mirëseardhjeje në pistë dhe në konferencë shtypi për mediat dhe të ftuarit. Aeroporti Ndërkombëtar i Kukësit Zayed-Flatrat e veriut ka një pistë prej 2.2 km dhe kullën e tij të vëzhgimit. Ndërsa në pjesën e pistës është projektuar të mbajë 3 aeroplan njëkohësisht, ndërsa brenda një ore 4 avion mund të nisen nga aeroporti i Kukësit. Terminali zë një vend prej 3500 metra katror. Ka 2 porta hyrëse dhe brenda tij një zonë muzeale për kujton luftën e Kosovës, e cila ishte gjithashtu pika fillestare e këtij aeroporti, si një dhuratë nga Emiratet e Bashkuara Arabe në ndihmë për refugjatët e luftës, sipas njoftimit zyrtar. Googla.al